Nën deklarimi i pangave është kthyer në një fenomen shqetësues dhe kjo bëri që kryeministri dhe ministrat e linjës të nisin një fushat për të ulur informalitetin në këtë fushë. Për ekspertët e ekonomisë, një nisëm e tillë është e domosdoshme, por nuk duhet zgjidhur vetëm si një fushat. Shqetësimi i kryeministrit dhe shqetësimi publik për nën deklarimin e pagave është një shqetësim i ligjshëm. Qeverisja nuk është çështje fushatizmi, por është çështje e njohjes së realitetit, fakti që gjatë dekadës fundit kemi një rëndim të taksës mbi punën dhe rritje të privilegjeve në raport relativ të taksës mbi kapitalin, i bën qytetarët që të penalizohen më tej nëse do të ecet në formën e fushatës. Kjo është një nga mënyrat për të luftuar informalitetin, sepse informaliteti në Shqipëri është shumë i gjerë dhe shumë i shtrirë, të duke zbatuar edhe kërkesat për pagën minimale apo për paga tjera që janë relativisht në rritje si për një pjesë të indeksuara ose të rritura, edhe pagesat për sigurime shoqërore do jenë më të plota edhe më të larta, çka do ndikojnë pastaj që dhe qeveria të ketë një marzh më të madh manovrimi dhe mundësi më të madh financiare për të shprehur pastaj këtë në rritjen e pensioneve, për mos varur gjithçka nga plotësimet e boshllokut thjesht nga buxheti, thjesht dhe vetëm nga buxheti i shtetit. Për ekspertët, zgjidhja mbetet tek procesimi i të gjitha hallkave me radhë për të zgjidhur fenomenin. Jo, ne kemi një problem demografik që ka cënuar shumë skemën e pensioneve. Besoj që është më së domosdoshme që ne ta rishikojmë gjithë sistemin e skemës pensioneve, të fillojmë dhe të punojmë edhe për shtimin në ato dy kolonat e tjera, jo vetëm në kolonën e parë, por edhe në kolonën e dytë që ka të bëjë me pensionet suplementare, apo edhe me pensionet private, siç po aplikohet në shumë vende të botës, krahas pastaj masave tjera që janë masa më klasike dhe më standarde, po ato kërkojnë një vendim natyrës politike për të marrë, nëse do ndryhojmë në moshën e pensionit apo do ndryhojmë në përqindjen e kontributit sigurimi shoqëror në raport me pagën që merr gjithsecili. Duhet parë si një proces dhe aktiviteti i administratës tatimore doganore duhet matur me shkallën e reduktimit të sektorit informal të ekonomisë, me zgjerimin e numrit tatim paguzve si biznese dhe qytetarëve të përfshirë në sistemin e sigurimeve shoqërore, dhe njëkohësisht ka nevojë të mbështetet me elemente të tjera që lidhen me produktivitetin e punës. Nëse nuk prodhohet më shumë në njësinë e kohës, pra nëse modeli ekonomik nuk është më produktiv, është vështirë të presë rezultate të ndryshme nga këto që kemi sot. Është rëndësishme që qeveria shqetësohet për nivelet e ulta të pensioneve, po është e paarsyeshme dhe e paargumentuar që në 500 milion euro apo më shumë që janë mbledh plus pa bërë asgjë administrata tatimore, po fal rritjes taksave, rritjes çmimeve, rritjes inflacionit, importit inflacionit e tjerë, të destinoi vetëm 17 milion euro për pjesën e pensionistëve, kur fare mirë mund të kishte një vendimarrje më të arsyeshme. Nën deklarimin e pagave është kthyer edhe në një deficit për skemën e sigurimeve shoqërore, duke bërë që të jetë buxheti i shtetit subvencionuesi kryesor. Aktualisht, vetëm 826.000 punonjës paguajnë sigurimet, ndërsa numri pensionistëve ka arritur në mbi 700.000, duke u rritur me 18.000 në raport me vitin 2022. Blen të theksohet se pensioni mesatar në Shqipëri është sa 47.5% e pagës minimale që ka vendi prej 40.000 lekësh.